Para në herë, prindë e mi është baba jem Kasim Tagani, nëna jeme Hata Tagani, të cilët kanë rritë mu edhe kena vazhdu një ashtu, që thujnë, jetën tonë, edhe kena pas shumë këtë jetën tonë mungesat të anë kanë kënë, ka anë s'kam lajkut. Ju ishi tre fëmijë, apo? Na kena kënë tre fëmijë, të cilët jena rritë me fëtirësi, si kurse, që i tharë, s'kam lajkut. Na nuk kena mujtë mi pas dëshirët e pilota, si kurse janë dashtë. Mu, si përshem maj mali, e i vlajt edhe potës, më bani zori me ikë për javdhët dvetë, e me marë rrugën zorshme me 21 vjetë. Vjen edhe dita kur merë vendimin që të nisej në grubet, por pa një dinar në qep, të hollat për ultim i huazon tek një koshi, për të cilin edhe sot ka një konsiderat jashtëzakonshme. Mars ka kem. Dit Marsit. Kam i tham babës, babën duhet me ikë. Ku me ikë marë dhe ti? A di që ishtë toft, a di që ishtë burë. Do me shku me filanin, edhe aj pashkaj me te. Po mi e mërë dhe të si dhe me shku, njashtë dhe me shku, mi shmu shmenja. Dhe më bapë, unë pare s'kam. Si dhe mu nisti? Dhe që unë përshkaj këto të filoni, edhe i lipi pare, ne me në tanë. Ja, ne me në tanë, s'pa i lipë, dhe ti. Po të shti si të ushti unë, dhe ta baj rrugën, pa ati jetë, më s'mu me në e këto mo. Edhe, shka, dhe ti, shka. Edhe unë shkova, si se harroj se t'jam gjallë, a lot gjallë ishte i njeri. U quaja plaka, në unë ati, pse ka ardha kë? Ka ardha, ka nevoj, tha, mi më nda pare se dhe me baruk, me utu. Shka tha nebja? Qëto fillim është i fështirë, qka ju ka ra ma fështirë kur keni shku në Gjermani? Ma fështirë më ka ra, pare njerë ku kam shku, dhe me thonë që unë s'kam pas kërkesi me thonë që me mëllon për krahje. Gjunga ma zoshme ka ken, aja ka ken shumë ma zoshme, e dyta, si kam shku edhe më ka ra në men, për vend vetë. Por vetë kosh atje, vetë më thote puna. Zdo të me ditë, asë i zanë veç punë. A unë e kishe me një hekë, nëjë, aja ka kënë heja, vetë kishtë dashtë me i bo hejnë, me konzerva, jashtu kena bëri konzerva, jashtu. Në hejnë s'kena pas aty. Po ku keni fjetë? Fjetë kena në hajmë, a ishtë hajmë i thojnë, kështu, që në thonë, hajmë i thojnë ta, që janë punëtorët, barake, si barake është. A të këna tjetë, a të këna pasë edhe në zëci me forakën, në zëti ka kënë, po zëti e disi ka kënë, me qëmyrë. Ne shpëretin edhe futje qëmyrë. Roga ka kënë e përgjishme, për gjithë mujë, s'ka pas probleme. Por si rini, edhe më thonë, i rini kam kënë, më thonë, atë edhe atë ko. U bashin kështu, Gjermane, Shpanjallë, u bashin bashkë. Shkoshe me pishin ka një. Me kalu mërzina, po? Me kalu mërzina. Kreshim edhe atë muzikë, muzikën e tyjnë atë Gjermonë që... U pëndove që i shkove në Gjermonë? O, jam pëndu shumë me të kalu të shkurt, se të thoshe ku kam ra e ku kam kenë. Por për të kalu të i vendin të unë se ka kush kenë, nuk kështë loj, a s'ka me kenë loj. Nuk ka me këtë vend, por popri ka po nevoja se vendin që i kena na, me pas edhe punin e tana, s'kishte me nëru kërkush.